Джуми. Тут шум мулё, в тюнсейро камен. Окей, перфектаж. Таш ти е над хион, не над паструн, не над вешун. Ветам, дуат чанин, пе ме мор пе ни шетите ме чува. Po për momentin unë më kapitej me qumë shëtitje. Kështu që unë më kapitej me qumë shëtitje, je i lirë shoku dush. Jemi sigurë se ka pështu. Pra, sot kena me shku në malin e Monteverestit. Edhe duhet mu vesh për këtë punë. Pra, jemi bo gati për më shku në malin e Monteverest, se tjena vesh këtë nga bo hazër. Kështu më do këtë veshët ku shku në malin. Fuck! Besoj si jena gati tashti më shku. Tashti unë ku më shku në kumë. Edhe ju ganë po më ndoni, pëse s'pe ma qatë kjerë në bukur që omra pa teje? Më falni, për cilin kërke ka thoni? Tash, le ta vazhdojm këtë fërë. Qëshje qazim, ja vush, kadrush, melush, sa dush, qëshje në jeni mirë. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hajde, tash ti përni ma përmëna që të më shkun ku ma tia. Jo, pa më se për taksi. Në destinacione. Pas një ditë e lëthë më shme... Po du me thonë pas 4 muaj e të lëthë shme jena më rritë. Këtu. Ta marë pak frime në lirisë. Një helikopterë. Së pas në ditë që ku ka bo më vëna dhe për helikopterë akë. Adin, nuk di jo në besoni, as besoni nuk di jo në po me tësë ko mardhën. Qka është dimi ka të zubish në ashta pas ka dalë vetë. Adin, vetë, pungam, që, hajtë, hajtë, se qëta është ndaj që këtë punë, me së jamë. Ka dalë, ka dalë. Duhës, vjetë që ta marim pak u unë edhe ndaj që të gjë. Ka dalë vetëm pak. Okej, fuck this shit. Ta është qysh më rrim poshtë nuk e di. Po, kom një ide. Bëse se edini ta është i idejnë, a? A? Që ashtu vendos e limitën se komu të dashtë. O! Ja futa në rrugën e gabune. Nese, hajtë se dhe kjo bënë. Nice, duhet me gjithë rrugën me shumë shirë, thashti ju, ne? Vëtëm pak nëna se duna me pyt disa njës për me gjithë rrugën. Që pa ki nështë të qëta dy njës e di? Mirë dita zotërin ka dalka, vetëm disa pytje, nuk o policia më së tutni, që se keni drogë të nuk o policia, a po mund që të dini pikirët? Pali.
Më falni, mëse dini ku rruga për shira pet? Mëse dini edhe një epi vet? Mëse dini ku rruga për shira? Okej. Vete një për të tri. Mërë dhe kjeri me veti, edhe kur më mështë të shok me pori? Pisa të fështë. Vazhdojmë rrugën e pyetje. O, që ku ku ka një njëri tjetër? Hajde ta pyesim edhe këto. Mua në fund i kena mbrit në shpi. Në zane pëllit. Në zane. Mashti motorin s'me kumë në qinë nga orë se pas nga full. S'kom ku i mi alonë që tyra se ma vjedhin. Vetëm po marrë marrë në shumë. Shumë thjesht. Tu me gju në vëllë tem. Ma vonë t'loj. Ta është e bujmë, na e lujmë. Qëtu. Tara. Hina lullë sot i në njërësit. Po shkoj për bëj të zhvit shpetën. Motor. E motor, e motor. Po shkoj për lo apet fëtyren. Ta është i apet shkita qësë qenim për shetitje. E ka shë? A i ka shë së ku në mirë edhe petë u ardhë. Tara! Më stani se vjen apet këthejet. Ma shaboni ka t'hjët nga letja qili. Allo, shaban! Allo! Urno! Qu që me alien? Ta shtje edhe alien atë këmi njekuna. Së paguet. Ja, 5, ja heq. Po s'ka morë ma shumë. Për një cent, për një cent vëndë nasit. Ja, 5, ja heq. Ani, po që boj bërë. Okej, pro. Ko me shku atje dhe shë ko me ti bu alienit? Me ma pru gjoll. Okej, edhe ko me ta pru, fort mirë. Shijemi. Ja, që, sa mirë, ta është shkujmi një morë ma li. Vetëm pak, vetëm pak. A punë në atë njëtin nga bëma fred për nonin, ja. Ta është jena ma gati me shumë në zonë aljena. Edhe duhet me marrë kjerën ma të shpetë, ma të mirën, ma të modhën për të najemë. Që t'lio që kënë qëtëtë. Dhe zëtë. Ma i ka është një sa shpetë me lio që ka. Metën pa, kusht ka thonë me gratë qëtë ti? Kusht ka qiti këtu? Për mdo këtë që shkri ku këmë vend dhe që më thasha bani ma ardhë. Nej, se që ta shë gjë alienin, vetëm ma vepora që apë gjë i këtu i pajisi e gjymit. Opa, dhe, mund është me ma shdu këjt kamionin, hitë së problem. Nej, se duhet me ikë ormen, mësë të buëm pasjel që mdaj zotit alien, se kanë orme pushtu këtuën, letë nashuinë si në njës mikë pritës. Zotri alien, e jem brenda. Zoti alien, si që pësë jetë s'ku kam brenda. Edhe, po ata une dishka qëtu në gjepin tam. Edhe... Zemi. Ta bojmë shatë bonin në goti. Ku ka tërë. Ku ka tërë këtu. Shumë tërë. Veri tërë. Që ke jo? Kërkush s'ke? Qysh?
Kush është aty? Kush e ka lëngoj që me mu? Hajde ngojmë pak si e na lotu hec. Ah, mu duke su kura lijen. Me vesht e gat. Nuk u kja lijen ti. Si pas të gjitha gjasave. Mos vallë është ai alieni atje. Mos vallë është si ai alieni atje. Le të shkojmë ta shikojmë. Le të shkojmë ta shikojmë. Si shpush jetë raca alieni nuk është aq e mençur sa mendojmë ne. Zotri alien. Zotri alien. Oh, zotri alien, zotri alien. Po duke një fantastike. Për gëzime për lukun. Si pas mendimeve mje të detektivit. Rosh me një zgjidhje. Që ky nuk është alien. Edhe ta shti që shpja lidhëm kësi pune zoni aliene. Unë jam një minir të pa humbur ti gjithashtu. Duhet pak qif me posa qashtu. Ha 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 hajde këtu. Qatë shumim kënojt sa që këjtjim ka shkelqej. Ta është që shkën shpion, a të zetë diri taksi qimin. A qimi i vogël, a im vjen mund me mor. Falnderit shumë taksi qimi, haj qimin e dit tjetër. E taksi qimi, numër një në Kosovë është. A, që kush ku ka, a pas ka orda? Që ashtu, ka shë qene mirë e kom këto. A që të kalëzim ma vun kina me dujtë bashkë. A, ta shtu du nga më shumë në shtri. E kom pas një ditë shumë të veçanë sot.